Përshëndetje gjithëve, mirësevini në studio live dhe dinë sot me transmetime tona të drejt për drejta nga ora 17 dhe në orë 20. Pa dushim në dalemi të qvillimet më të fundi dhe intensive që vinë nga SPAK dhe nga drejtësia e re, ka shumë personat të cilët janë vënë në arrest, por edhe detyrim para qitje në një mega operacion që ka bërë SPAK ditën e sotme, ndërkohë si e shikoni dhe nga flesh informativ kemi një tjetër zhvillim që vjen përsa i përket GKK-s ku është dënuar zoti Mangjush Dako, do të kemi kolegen ton Keti Banushi dhe do të diskutojmë gjithë këto qëndrime dhe vendime që ka dhënë SPAK dhe GKK-ja ditën e sotme. Do të vijojmë padyshim edhe me seancën e kuvendit të Shqipërisë, një seancë parlamentare që pritet të fillojë pas pak, por do kemi edhe shumë të ftuar dhe shumë tema që do t'i trajtojmë. Pa humbur kohë, ndalemi te përmbledhja me zhvillimet më të rëndësishme të ditës dhe kalojmë menjëherë në lidhje direkte nga SPAK. Një mega operacion policia arrestoi 19 persona me urdhër të SPAK në syre dhe gjyqtarja Pajtime Fetau, ndërsa në arrest të shtëpie është avokati i Asuel Çelës Berina Beqiri. Gazetari Artan Hoxha akuzohet si pjesë e grupit kriminal të Çelës, ndërsa Elton Qyno për korrupsion pasiv në privat. Emrat e gjyqtarëve të implikuar në grupin kriminal të Suel Çelës janë përmendur edhe në bisedat të Sky. Bashkëbiseduesit ankohen se nuk dëgjon Tomi për i gjyqtarin Tomor Kulloli, i cili pas ankesave u përjashtua nga trupa gjyqësore. Reporter Vision mëson se mes emrave për të cilët janë lëshuar urdhër arreste është edhe Dedan Gjoni, i shefi krimeve në komisariatin 6. Ai dyshohet se është vënë në shërbim të grupeve kriminale, ndërsa emri i tij pati dalë dhe te dosja Metamorfoza. Partia Socialiste dhe KQZ-ja propozuan 11 majin për datën e zgjedhjeve parlamentare për të dhënë më shumë kohë emigrantëve të bëjnë pjesë e zgjedhjeve. Kuvendi do ta ndryshoj përsëri kodin zgjedhor që fletët e votimit të shkojnë tek diaspora më herët. Kjo do të kërkojë që kandidatët të zyrtarizohen të paktën 10 ditë më herët. Për të blerë një apartament në Korçë dhe Pogadec, sot kushton më tepër se vitet e kaluara. Sipas agjentëve të pasurive të paluajtshme, sot metri katror shkon deri në 1000 euro. Më të interesuarit për blerje janë qytetarët nga Durrësi dhe Tirana. Nga Moska vinë sinjale të ndryshme sa i takon arritjes së një marrëveshjeje për paqen. Vladimir Putin, sipas Kremlinit, është gati për paqen, ndërsa numri 2 i Këshillit Rus të Sigurimit kërcënon Evropën me shkatrim. Derbi Tirana-Partizan do të luhet me tifoz pavarësisht vendimit të disiplinës për të dënuar mbështetësit Bardh dhe Blu. Komisioni Apelit ka zbutur dënimin dhe pezullon një pjesë të tij me qëllim që derbi të ketë bukurinë e shkallëve të stadiumit.